Unë po shpresoj që po dëgjohem se në fakt tani ne jemi mësuar se të flasim për futboll, Manush, tani po sonte do të flasim pak për basketboll, pasi që është një tjetër ligë që ka vazhduar të funksionojë deri në ditët e fundit të vitit që lam pas dhe vazhdon që të organizohet edhe tutje dhe pavarësisht që ka qenë veti i pezullimit edhe i ndërprerjes në basketboll, fatmirësisht gjithçka është finalizuar si duhet, po ashtu ka shumë basketbollist nga Shqipëria që kanë ardhur në Kosovë por muazimi apo janë bler sepse atje nuk funksionon liga. Dhe çka ka qenë interesant, normale ishte krijimi i ligës unike që bashkonte katër klubet shqiptare me katër kosovare. Dhe por për shkak të se Republika e Shqipërisë ka vënë kufizimet për zhvillimin e aktiviteteve në palestrat e brendshme, nuk filloi kjo ligë unike dhe pavarësisht që kjo ishte marrëveshja e krijimit të kësaj lige, konsideroj arritja ma e madhe historike për adhurues të basketbollit të kosovar, për vetë basketbollistët edhe trajnerët, sa që disa trajnerë këshin lënë basketbollin, pastaj u rikthyen nga pensionimi. Dhe më dhe atë që kanë marrë afër me shumë dëshirë, sidomos për kryetarin e federatës me cilin kemi bërë një intervistë dhe ka tha që ka qenë, domethënë një ëndër e kamoshme. Tani, për shkak se do me thënë nuk do të funksionoj më, për momentin nuk dihet se kur do të filloj kjo ligë, Federata e Basketbolit të Kosovës bashkë me Federatën e Basketbolit të Shqipërisë, janë në takime, edhe mendohet që të gjenë një modalitet të re, cili do tjetë mendohet të organizohen dy turne, se pari në Kosovë, pasaj të kalot me dy turne në Shqipëri, nëse atje fillojnë sportet të me thënë në palestra të mbyllura. Kosovarët janë të gatshëm, por gjithçka varet nga Federata e Basketbollit të Shqipërisë, edhe Federata e Basketbollit të Shqipërisë varet pastaj se si është gjendja me COVID. Basketbolli ja kaloi futbollit, se dhe futbolli ishin ca tratativa për aktivitetet të përbashkëta. Ka ngjesh lidhja me... Manush, kërkoj shumë falje, se s'po dëgjoj asnjë gjë. Po thoja që basketbolli njëte me tonë grica. Nuk e di këndruar ambjent, se nuk e pas ke lidhje shumë mirë sot. Po thoja që ofse më të gjonë tani që basketbolli është prap një para futbolit në këta aspekt, përsa i përket bashkimit të dy ligave. Se dhe futbolli ka pas ca ide bashkimi për një kupet për bashkët, po si adolën në banë. Sa bukur do të ishte si kur të kishim një Superlig unike. Imagino Tiranën të luaj me Prishtinën, ose Vllaznia me Vllaznimin, unë do të doja një gjë të tillë me njëherë, kështu që do të ishte diçka e bukur, po si dihet. E rëndësishme që është që ne kemi bashku procesin me ty, kështu që bashkimi parë ka ndodhur. A ke si dorelën pak, si dorelën. Me që folëm për vaksinën të procesi sportiv më herët, qeveria shqiptare, bëri me dije që një pjesë të vaksinave që siguroi, pa dyshim do ketë vende edhe për Kosovën. Nuk e di si është pritur në Kosovë, duke qënë se BE-ja nuk mendojt një të njëa, a ka pasur reagima aty? Në fakt, me thënë të drejtën, presidentja e vendit tonë, Vjosa Osmani, veç e ka thënë që mund të filloj nga muaj i shkurt, mëse largu muaj i mars që të bëdë vaksinimi edhe të këne në Kosovë. Janë duke punuar për një gjithë të tilë. A janë zidur edhe aty stadiumet, njësoj si në Shqipëri, për të kryer vaksinat? Jo vetëm stadiumet, këtu me thënë të drejtën, improvizojnë edhe objekte të ndryshme për të kryer vaksinimin, por stadiumet jo, akoma nuk janë zgjedhur. Oke, që që... Falenderojmë shumë. Me sa kuptova, shpresoj që kam... Besoj që më dëgjuat, besoj që dëgjova mirë dhe si dorelëm. Që që vazhdojnë me veshën e vitit të ri ti, kështu që ne të falenderojmë, me sa duket vazhdojnë festimet në Prishtinë, kështu që urime punë barë dhe komjavës që vjenë, për që afojmë a Tirana.